Labinoti i afrohet Limit dhe i thot me një ton të qetë, por serios, Limit, më lejo të kërkoj një gjë, dua të ulem me Albën dhe të sqarojmë muhabetet që kemi lënë Pezull pa i sqaruar. Nuk dua që të mbeten gjëra të palidhura apo keqkuptime mes nesh. Më duket se ka shumë gjëra që duhet të flasim hapur dhe të qetë, pa tension. Dua që të kuptojmë njëri tjetrin dhe të mbyllim çdo gjë të mbetur. Limit e sheh Labinotin me një shikim të qetë dhe i përgjigjet, e kuptoj, Labinot. E di që kjo gjë ka rëndësi për ty dhe për Alban, po, brenda një jave do të vijë momenti i duhur. Ne do të takohemi dhe do të sqarojmë gjithçka. Nuk ka nevojë të nxitojmë. Por është e rëndësishme që të flasim hapur dhe të dëgjojmë njëri tjetrin. Kur të vijë momenti, çdo gjë do të sqarohet si duhet. Labinoti buzëqesh pak dhe thot, faleminderit, Limit. Më vjen mirë që je dakord. Dua që kjo të bëhet me qetësi dhe respekt. Nuk është vetëm për mua, por për të gjithë ne që nuk mbesim me dyshime apo keqkuptime. Nuk dua që të ketë tension apo ndarje, thjesht të sqarojmë gjithçka që ka mbetur Pezull. Kur takon Albën, ai e përshëndet me qetësi, duke u përpjekur të transmetojë sinqeritetin e tij, faleminderit që po më dëgjon. Dua të flasim hapur për disa gjëra që ndoshta nuk i kemi sqaruar më parë. Qëllimi im është të kuptojmë njëri tjetrin dhe të mos mbeten keqkuptime mes nesh. Dua të jemi sinqert dhe shpresoj që edhe ti do të ndihesh rehat të flasësh hapur. Ai fillon të tregojë se çfarë ndodhi, duke përshkruar faktet objektivisht, pa fajsime, por duke shprehur ndjenjat e veta. Kur ndodhi ajo situatë, ndjeva që nuk u kuptuan plotësisht. Më duket se disa gjëra u interpretuan ndryshe nga ajo që kisha menduar unë. Ndoshta nuk i shpjegova siç duhet ndjenjat dhe qëllimet e mia, dhe dua ta sqaroj këtë. Nuk është e lehtë për mua të flas për këtë, sepse nuk dua të dukem i fajshëm apo i padrejtë, por ndjej që duhet të flas. Më pas ndan ndjenjat e tij për ndikimin që pati situata. Duke u hapur më shumë, kjo më bëri të ndjehemi shqetësuar dhe i pasigurt për marrëdhënien tonë. Nuk dua të mbaj keqkuptime dhe dua që të kemi qetësi. Kur nuk flasim hapur, gjërat mbeten Pezull dhe kjo krijon tension. Ndonjëherë mendoj për momentet që kemi kaluar dhe ndihemi keqkuptuar, sepse nuk ka qenë qëllimi im që të largojmë njëri tjetrin emocionalisht. Dua ta shmang këtë dhe dua që të jemi të qetë dhe të sinqert ndaj njëri tjetrit. Ai bën një pauzë të shkurtër, duke e lënë Albën të marrë frymë dhe të reagojë, dhe pastaj propozon mënyra për të përmirësuar situatën dhe komunikimin. Mendoj se nëse flasim rregullisht për çdo gjë që na shqetëson, mund të kuptojmë më mirë njëri tjetrin. Nuk dua që ndonjë mosmarrëveshje të rritet ose të mbetet Pezull. Çfarë mendon ti që mund të bëjmë për të mos lënë gjëra Pezull dhe për të shmangur tensionet që ndonjëherë shfaqen mes nesh? Labinoti dëgjon me kujdes, duke e inkurajuar Albën të flasë dhe shpreh gatishmërinë e tij për të dëgjuar çdo gjë që ajo ka për të thënë. Dua të dëgjoj gjithçka që ndjen dhe mendon. Nuk ka rëndësi sa e madhe ose e vogël mund të duket, për mua çdo ndjenjë dhe mendim yt ka vlerë. Dua të kuptoj perspektivën tënde dhe të sigurohem që çdo keqkuptim të sqarohet. Në fund, Labinoti falenderon Albën për kohën dhe dëgjimin. Faleminderit që po më dëgjove dhe që po flasim hapur. Shpresoj që tani kemi kuptuar më mirë njëri tjetrin. Jam i gatshëm të punoj për marrëdhënien tonë dhe të shmangim tensionet në të ardhmen. Dua që kjo të jetë një hap drejt qetësisë dhe mirëkuptimit mes nesh, dhe jo thjesht një bisedë e zakonshme. Gjithçka zhvillohet me qetësi dhe respekt, duke i dhënë mundësinë Albës të shprehë mendimet dhe ndjenjat e saj, dhe Labinoti sigurohet që çdo keqkuptim të sqarohet plotësisht. Ata përfundimisht ndihen më të qetë dhe më të lidhur, duke e ditur që çdo gjë e mbetur Pezull është sqaruar, dhe tani mund të vazhdojnë marrëdhënien e tyre pa tensione dhe keqkuptime.